Jemi në transmitim të drejt për drejt, është momenti tani për telefonatat tuaja, për komentet apo opinionet që keni, për çështje të zhvillimeve të përditshme, apo për shqetësime të cilat doni t'i bëni publike. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, ju lutem ulni zërin televizorit. Alo. Alo. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, po. Alo. Alo, ulni zërin televizorit. Alo. Po, shkojmë në telefonat tjetër atëherë, presim telefonuesit në kohë për të zgjuar. Mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Okej, okay, nuk kuptohemi. Mirëmëngjes. Alo. Përshëndetje. Përshëndetje. Po. Të mora vetëm për të falendëruar që ai nuk arriti. Edhe unë rastisht e kapa që ai personi, ai paskajore, si na çmeni shumë për thonë, që nuk arriti të telefonoj. Shumë faleminderit. Pak. Shkojmë në tjetër telefonat. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zotëri. Mirëmëngjes. Ju uroj të misionin. Faleminderit. Unë jam zërin televizorit, ju lutem. Patjetër, patjetër, patjetër. Tashi unë jam plotësisht dakord me vendimin që mori qeveria për heqjen e këtyre celularëve. Në orët e mëngjesit në shkolla. Po, pse? Për shkak të shumë dhe kjo ide, ky vendim që mor, do të ishte pak më shpejt, sepse ka qenë problematik për ata që sidomos mësuesit që jepin mësim. Po, keni bezdisin në orën e mësimit. Kjo tash do t'i vlej shumë procesin mësimor, mendoj unë. Po. Heqja e celularëve ka qenë një vendim shumë i drejtë. Shumë i drejtë. Pse krijoi problem? Kjo e problem, thonë jo. Pa tjetër, dhe mirë ata mësus që hasin në një skofort, ose përkërelut e babalave, dhe për prindve, që mbani celular në gjepë, dhe se fëmija jim nuk ka pëse mbani celular në gjepë, për shko në shko. Pse? Dhe se që nevojshme. Unë i kam dhe një numër telefonim atimtarit, dhe atimtarit që të derua për shko rrasë më njeftoj. Kjo që e me mirë. Unë mendoj që edhe atimtarit, që kur të dhikje telefonim mirë do bëja, sepse në shkolla mund të ekzistoj një telefon fix. Sigur do ahishin dhe atyre, për. Do tjetë fiksë, për të rrasi ka mësusit ose të etëria, në atë telefoni që do jetë aty në shërbim të 24 orë, mi reshe të rëgullohen të probleme. Po telefoni së është vetëm për të telefonuar sot, është për shumë gjëra. Me gjitha të zotë i gazetarë, unë kam me një mendim tjetër, që edhe zyrtarëve, pa tjetë që do të hiqet. Tu hiqet gjitha. Këtëse bëndokin kemi vajtë disa janë për zyra, për kërgohë shërbim. Vjen probleme të thotë, orë zëtërinë, dhe i kështë në balë, dhëtë unë po flasë telefon të i kërkohën të shërbim në unë. Më i zdojnë, lere telefonin a shërbet dhe shërbim për problemi që kemi. Pritë të dhe të mbaraj telefonatët. Më kuptonë që unë themë se eshe të më zdojshën dhe për shërtarët, bile do të shkoja në qikë më tutje, në qofë se ndoj që të punimet e kurve në vitë partije, po të qikosh, deputetet janë të temë me telefonatë për duar. Asë kushtu këtë kam mendin nga relatori që fletë atjerë kërpara, po gjithë krej kurisin, mere me shokën mrapa, apin telefonat, shikojnë që probleme kanë, si mund të luajnë, edhe deputetit do të ri për mua të iqë telefonit. Në një thonit të iqë, orë, ju keni telefon vetë? Po, kam telefon fix në shpi, kam e cullar. Po, a i telefonit përdoret dhe për komunikime të ndryshme, për informim, për shumë gjëra, si tu e që dhe deputet dhe? Jo në ratë punës mendoj unë, mendoj unë. Mirë, pastaj sa e përdor, masën e cakton njeri ju, po ju thoni, nuk e cakton do të njeri ju, thoni jo. Bile, do të thosha dhe një shka më tej, që edhe punimet e paramendit që ose ndoj që e pardhije, asë që reku i korumit të nevojshëm, nuk ishin. Unë se kuptoj se si mund të vazhdoj e i kryetar paramendit. Po mirë, është tjetër punë, ata me telefon, pa telefon, nuk shkojnë. Jo, e lashtë telefonin, a, është tjetër punë, pjesëmarja shumë e ullët, unë se kuptoj që mund të vazhdoj punim e kuvendi. E keni parë besoj, do të thotë, që ca yllë, ca dalin, atje mund kjetë qereku njëhetë. Kështu, ka që kështë zotëri, të falenderoj. Ju falenderoj dhe unë juve për telefonat. Mirëmëngjes. Okej, shkojmë në tjetër telefonat. Mirëmëngjes. Alo. Alo. Presim telefonatat të tjera. Mirëmëngjes. Alo. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Alo. Mirëmëngjes, që këtëre. Mirëmëngjes. Ju lutëm ullë një zërin televizorit. Po, ullë e kam dhe.
Për punë e tyre parlamentarëve dhe për punë e tyre gjyqtarëve si ndonë. Pa. Dhe dhe se vetëm një, kësë është betingë. Kësë është betingë, kësë betingë është kjo i kjalenës e verja prenës. Që i bje këtë punë. I ti e dëhoqë ata të salës, onë, ta ga salës, e pro ta ga e të. Që i bje? Betingë e që ta të pastronë gjithë, të sasë, që janë tikin të qërojën. E ta shkatronë vendin. Pas pa të drejtësi vendin, nuk ka shkatronë. Drejtësia shkatronë shtetin. Dhe të në shkatronë ka vazhenë të fere gjithë shtetin. Nga këta drejtë, nga këta gjukatë e prokurore që janë këtë gjithë. Ta pra ata marë. Dhe për një kapitë, për shkru një letër për lezonde. Nuk të shkru në atë mënyrë. Ka mënyrë atjera. Edhe e ka faj, ose s'ka faj. Arda. Ka shumë faj për mua. Për mua s'është prokurore e përgjithshme, Arda Magu. Pse, për shumë? Prokurore e Tiranës. Sa t'ishte. Po për shumë, më konkretisht, për qëfar ka faj? Për atër, ajo duhet të vinde gjishtin në biplak. Për shumë? Për ta, për shumë lazër e për ta gjyëtarë. Si ta vinde? Jo të heqin qitë qëtë gjithë, më falë, të gjithë. Në jemi dhjetë vetë, atë i e vetë më tani, të gjithë të fajtoj të njëmeve, asë i shumë ati. Të gjithë të fajtoj njëmeve. Në jemi dhjetë vetë, atë i e vetëm. Në jemi pas ke fajtë, ti s'pas ke fajtë. Se këshu i bje. Kallë që ishon dje. Falemderit. Në pashë. Presim të tjera telefonata. Mirëmëngjes. Alo. Alo. Atëherë. Po, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Ju lutem uljani zërin televizorëve tuaj në shtëpi kur telefonone, sepse interferojnë. Mirëmëngjes. Alo. Po, mirëmëngjes. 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 Uljani zërin televizorit, zonjë. Po. Përshëndes Arta Markun për vendimin që ka marrë. Se këto prokurorët janë bërë kapot e Shqipërisë. Kam 25 vjetë që po ndjek pronat e mija në Bera dhe bje mërdhia, kam avukatët, që i kam duat 2-3 herë avukatët, dhe këto prokurorët po bënë që shë mundat për të rjepur popullin. Po me prokurorë po i ndishtë pronat ju? Pse i keni çështje penale? Për pronat. Po pronat janë çështje civile, që më prokurori? Po, civile, penale, njësoj janë. Ja. Nuk janë njësoj. Po, ku ju bje juve të keni të bëni me prokurorët për çështje pronash? Po, prokurori ka të bëni me avukatët. Më kupton? Ja. Kam të bëni gjithë, janë të lidhur këto. Zë gjësë e lidhur, vjetë zindiri. Pa, mirë. Që njën e di. Pra daj, që dhe këtu nuk bëhet kur Shqipëria si që... Si gjithë bota, si gjithë Evropa. Gjithë e kur që ka marë pronat e veta. Kurse neve në Shqipëri nuk kemi marë asë i pronë. Problemi masë është. Pra asë e se janë të njërë gjërat. Korupcioni është masiv këtu. Që duhet bërë? Shikohet korupcioni vetëm me këto gjëra, me droga, me gjitha këto. Shikohet dhe të pronat, shikohet edhe të vërfinmi të gjitha. Shumë birë që këtu nuk bërë Shqipëria kur për dhënë të amam regu si që shpër dhënë. Unë kam 25 vjetë me këpronat, 25 vjetë të gjyqi kam bërë, që nuk e imaginon do të me Berati. Shumë njërës ka. Gjyqi të Berati dhe nuk më në prokurori në gjyqë, që u të mërë të vendimi. Nuk hëndë në prokurori në gjyqë u mërë të vendimi në Berati. E po, të ashtë që kërkojnë në Berati, akuma si ka marë. Akuma më mungojnë, më thonë që ke gjithë për bërë akoma. Po që është kjo shumë më birë, që është kjo? Kjo është korupcioni gjallë, avukatët janë të korruptumë, gjithë avukatët. Duhet bërë dhe të ka avukatët, gjithë avukatët ti duhet të shkakoj. Kjo të ka i, thuje, kërëtari avukatëve, djerë në fund të heqi. E qartë. Më falë, falimderit birë. Falimderit juve, në ditë të mbarë. Po, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Alo. Shkemi tjetër telefonat, uljani zërin televizorëve në shtëpi kur komunikojmë në telefon. Mirëmëngjes. Alo. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, po. Paruta.
Po. Me gjithë respektin që kam, ose të mas për emisionin, po. Kam një vretje për juve. Po. Shumë dërhyni të kë qytetarët, i bëni një rezume. Nuk i meni, nuk i bëni, nuk ashtu. Përdo të mos dërhyni. Ashtë jo kulturë, jo edukatë. Pëpse, në dialogë? Jo, nuk mund të jeshë ti si gazetarë, më i mësur të sa qytetarët jashtu. Aje ka një hatë që sot përgorori, ashtu e sot. Nuk e sot një kata. Që ta kuptoja më mirë. Po, që ta kuptojmë. Nuk e shumë ironik, a kuptot. Okej, okay, e pranoj. Ta se si vrejtë e soqerore, me gjithë tas, me gjithë respekti që kam, i gazetar i shkërqyër, i e djarë, shumë i mirë, po mos në hyrë kështu se pje pje shumë okay, të. Okej, po dhe njerëzit s'mund të flasin që si më kështu, apo jo? Po, një më dakon. Por ngre telefonin e me ndonë që dhe stuash. E të ka qërë tisa herë këtë edhe, okay. Edhe nuk më vjenë mirë, nuk më vjenë mirë, jo se kam në i gjë. E pranoj, e pranoj vrejtja. Pra, miru pafshim. Miru pafshim. Mirë mëgjes. Alo, mirë mëgjes. Alo. Alo, ula një zërin televizorit, ju lutam. Ja ula zërin televizorit, ja ta ula të ne. Pa. Ja ula. Alo. Faleminderit. Pa. Mirë mëgjes. Mirë mëgjes. Shukdive, Faruza. Mirë, ju si jeni. Tani ne kemi problemin e atyret naftëtarve, orti. Unë jam i naftësjellësit, jam nga Cerriku, jam i naftësjellësit. Si bëhet halli më, Faruza? Për statusin. Për statusin e keni? Për statusin. Sika. Po, për statusin e kam. Ku ka, po ule një zërin televizorit, se o do flasim telefon, se në ndërhynë. Alo. Për e ullë, më zëtri, e kam ullu pare. Po, se më vjen këshu si e honë, më vjen si urdra. Si do bëtë halit anje, ata fanë 400 veta e kam dhënë, vetëm 400 veta ve e kam dhënë. Po pse jo të gjithve? Pse jo të gjithve? Janë përjashtuar disa kategori, qëfar kanë dodhur? Po, unë jam e në qëndës gjë, kam punuar ke pompa të unë. Po. Po, po në shpegoni që ta kuptoj e publiku, se ne nuk e dim të mamë se neve si funksionon nafta. Unë kam punuar ke pompat. Po. Po, edhe? E naftës. Edhe po, neve kemi punuar në për rezervuare, po. Edhe kemi hangur gjitha të dergazi, kam 24 vjetë atje në uzinë, edhe s'po i marim. Tani juve jeni përjashtuar nga statusi, si kategori? Jo, nuk e tham pare atë përjashtimin. Po qëfar? Qëfar është ynë të punë? Në kanë thënë asë një lajmë, si do bëhet. Po kush duhet t'japi lajmet? Ku duhet pyetur? Po t'a japi unë televizor, ose t'japi numri, se neve kemi dhe në numra të telefonave. Po nga e prisin, nga cili institucion e prisin këtë? Nga institucionin nafsjelësit patosit e kam. Po, aty qërë e thonë të nafsjelësit patosit? Po ata nuk e shepti për bëjnë grevë të mdhaja dhe s'për jepet. Keni qënë ju në protest? Po, kanë qënë gjithë ata të shokët e mija dhe shokët e mija. Ja të shpresojmë që me këto protesta edhe të shpejtohet pak puna. Nuk e di që do përë të ti, nuk e di. E kemi pyetur këto të sigurimeve shoqërore këtu, drejtorin, ku di gjë ai i sigurimeve shoqërore, ati qa urdi të japin, ato do japi. Po, ju prisni nga Ministrija Financave të japë në një urdër. Nga kush prisni të ne? Tani na jepni në i drejtim dhe ju gazetarët, ndërhyni dhe ju i qik gazetarët me këtë punë. Ku të ndërhym në një qeveri? Jo në qeveri, nuk thot njeri në qeveri, po të meni pjesë në këto, se edhe pleqëria s'ka që bënë këto pleqëria. I kemi pasuar, tani ju qëfar apeli kene, qëfar thire kene për të bërë publikisht? Urdo, unë kam për të thënë këto, të japi lekët, të japi statusin qeveria pa tjetër këtyre naftarve, se kanë pirë gazra edhe naftra sa të duash. E qërë. Na dha lafi, na po këshuar, të gënjeshra janë këto. Po në kanë gënyër, falemderi shumë që në kanë gënyër. Hale që do marim botë pasaj, nga këta, të tërë nga pëtarët. Oke, ja. Ju falenderoj. Falemderi shumë, Faruza, që më digjove. Një ditë të mbarë. Falemderi dhe juve që morët pjesë në emision.
Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Alo. Alo, po. Mirëmëngjes. Uleni zërin televizorit, ju lutem. Po. Një sekund. Alo? Po. Tashi, për sa i përket Marta Marko që pa. Ka bërë gjitha të punë atje, pa. Mus më nuk e të hiqe drejt. Se të Marta Marko, kur është vendosë atëherë, kanë thonë që s'ka drejt. As me heq, as me ven. Një, edhe dyta. Pse një au heq ato përgororas, ato gjyqtarë, këtire dy njëzve, që janë të korruptu dhe në fytë, këta bashkë me në shtetin të hërnë. A nuk ju vjen turp ty në njerëzve që me merë bënë këtë punë, ta ka deshtan aty, bëjnë punën e vetë, atëherë në fund, mjëllën rrugën që ose këta nuk kanë qikur drejtë dhe nuk kanë punu drejtë. Nuk është drejtë kjo këto? Fëti ti të fërështë të shosh atje, kjo është për me mbulu diqka. Se këto nuk, atë për shtarë të marku prokurore përgjithme, po është Edi Rama me likën e ti. E qartë. Kaq kisha, falem derit. Falem derit, juve. Po, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Alo. Mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, po. Ju përshëndet për emisionin. Dhe koncepti për këtë punë është që Arta Marku për. Duhet të punoj edhe më shumë, sepse të gjithë këta që dalin për televizion, gjenë artifisa, për shto fjallë, për shto veprim. Arta Marku është ka dal nga e vetë një themë, e vetë një figur publike që ka dal nga një shtesë që duhet të përkahet, nësa të gjithë këta janë këllyshat e një periude që të kaluar, jo këta, po kujzdo nga këta që fletë kundra të Markut, është një themër heroin, që po lufton kundër pa drejtësis. Për shembul, konkretisht, ky del dhe thot, nuk viju në mbledhje, nuk viju, u kam qenë vetë në sferat, se të rora, ku ka kështu më? Zhijun, dhe nga mbedhja, nuk e bëjë të qërë është jo. Edhe kështë të bëri këtë prokurorë në rrugë të drejtë? Po e kanë konsideruar të palishme procedurën, pra nda e ka refuzuar prokurorë. Kështë që e gazë ta, dhe gjovë dhe për qalakur, a e një lapa qëmë. Një lafë e zanë. Pa afyre. Po ja, lafë e zanë, me kësë këptimin, unë kam qenë se me dosi për dësë, jo këtë për dë, jo këtë për dë. Jo këtë përdoj dashur, jo këtë përdoj, asë të salim të të këtia. Ta lejnë shtetën bërë, Edi Rama po bërë të gjëmën. Po diçka pozitiva bërë. Diçka pozitiva po bërë. Dhe një nga më të keqen Edi Ramës është, unë jam demokrat 24 karati dashur. Dhe të të theme emërën bitë një jemi. Por, gabimi Edi Ramës është, që po e bërë në shtetit nga të vashpër, jo i dashur Edi Rama. Jam kumër të e, por bëhet shtetit duke të luar nga salive dhe shkora ati. Forco prokurorin, ndryshë s'ke gjënë vri. Falem në derit. E qartë, falem në derit. Mirëmëngjes. Alo. Alo. Mirëmëngjes. Po. Ka mund që të qasës? Po, jeni drejt për drejt. Alo, mirëmëngjes, urime për misionin. Po. Jam një përndekur politik. Po. A i Edi Rama thot që do bëjmë shtetë ligjor. Në kohën shtetë ligjor nuk e zbaton a i në kohën që veta përvolinjët, këta drejtorët e sigurimit shoqëror janë kësuj në etusi. Pse? Nuk da quajnë edhe se është caktuar me vendit këshimnitrave, që caktuar nga njësia mërësën për urdetivet, drejtori i sigurimit shoqërore Arsit Dato, bashkë me Ali Eminin dhe në drejtori, lujnë rolin e tusit. Pse? Pse e thoni këta? Zotri, jeni drejtori sigurimës, jo drejtori e tusit. Po pse? Këve dhe diku logarim në kone e kohës e ndelë. Qëfar bëjnë konkretisht? Urda? Qëfar bëjnë konkretisht që thoni lujnë rolin e tusit? Nuk da japin pensionin, ka tëtë që a bëjnë e tusit, o thonë përse e dënuar, zotri.
Në i komu shtetim jetë dërshë problemi. Si mas vitet e burgën 15 vjetë, a i zotëria thotë, duhet të specifikojë, thotë, Ministria Mbrëmqe, thotë. Ora zotëri, Ministria Mbrëmqe ta ka caktu dryer vërtetimet. Ata, ba, jemi në fund në portal e shqirëm se qërore, a i ta shirë lu rolin e tusit. E bëjtë e ve një kriminisë e drama të sigurë të shikoj, të sigurim se qërore se aksu gjithë për njëta drejtoria se trado, bashkë një e minim. E qartë. Pengoj të gjithë e curin e vigjit që ka përmu parlamentit. Ka 6 muaj së më në ardhë i pension që ta ku me vigjë. Jo më ka dhe në astriti, ado, ashtë më ka dhe një e minim. E qartë. I bëjë kësirë e rinjë e kriminisit, ministrë drejtësisë dhe ministrë mërëqëm të shikoj qështë e problemin se do ketë për të lashë dhe ketë probleme për ne. E qarë, po për qa lë kategoria? Shkojmë në tjere telefonatë, tani, mirë mëgjes. Alo, mirë mëgjes. Mirë mëgjes. Mirë mëgjes. Po. Si u këtë mirë. Mirë edhe jo. Ju lutem për temë që keni për kry prekurore. Po. Gjithë jetën jemi ankuar se s'ka prekuror, nuk ka doktor, nuk ka punonjës një hipotek. Po, ulja një zërin televizorit, po? E ka mullë zërin televizorit, po puna është që më zorni pra para një qëllën dhe rapimionon, se janë gjallëmër, që të bëjmë prekurori dhe gjukata. Më zduhem prap t'i vendosim ata. Pse, së thoni kësho? Po ju shtypi, ju gazetat, ju televizionet, i vend që të përkani, kërkurën në përgjishme, ju po bëni një punë shumë të keqe. Pse? A po mbroni interesat e atyre bërnarve, a si e keni halli, nuk e dinë. Ku për shumë, ku është puna keqe? Plasim konkretisht. Po ja, për ato gjitha dokumente që bëjnë zotërin që dalin në televizion, nuk zini në i përfundim në i konkretion. Po farme, ca bëjnë një koment këshu, ca bëjnë ndryshë, se bëjnë gjithisë e komentin. Po jo, më falë. Ta prokurorët tonë juve e kam parë të arsyshme që këshu. Po ku mund të futë në zyrë një tutular me forcë? Bëm vaki, mund të futë është i ke pronari? Jo, të shko s'ja bishderë në të futë është, kur të dhëronë si, a, ti po të nëzërës këve kobure. Vuan pasojat për staj. Jo, këve kobure ti, po të nëzërës ti nëzërëve kobure. Vuan pasojat, po me mund të bëtë. Po pasojat të janë pra. Po. Pasojat e janë shumë të leta. Puna, qështja... Ata duhet mbajnë përgjithi ligjore, se janë prokuror. Qështja... Ma duhet vetëm të korin. E qartë, po puna është... Duhet vetëm të korin, në? Puna është të kuptojmë pse u përplasën, kjo është e keqja më e madhe e këti kombi. E qartë. Mirë. Faleminderit shumë. Faleminderit. Presim të tjera telefonata, mirë mëgjes. Alo. Po. Përshëndetje. Përshëndetje. Ja do të fërë qik në këtë gazetarin. Po, jemi në drejtë për drejtë jemi. Po, ishi zënë, po fletë. Po, po flasë me juve, moj zënë, po ja keni ngritur zërin televizore dhe dëgjoni vetën tuaj. Pra ndaj e themë ulja një zërin. Po. Atere dhe jo. Ulja një zërin televizoret. Minë regull, dhe jo. Kam një problem. Po. Kam një problem. O, ju lutem, ulja një zërin televizoret. Në kanarë në të keshi, do në aprisin drita. Po. Edhe që atere në vajtëm i paguam, neve një kishim të firmosura, të vullosura në librez, të gjitha, të regullta, atje sistemi në anëzirë të 200.000 lek tepër. Kishim një muaj vetëm të prilli 2011 për të paguar. Ate e paguam, atje në sistem në dhili lajtë, ne i paguam të gjitha. Kemi 4 muaj, të ashtë i kemi bërë një kërkes që të na kërkes konfirmimi, kemi bërë një kërkes në Tiranë dhe nuk po në kësejnë përgjigje. Kemi vajtur disa e të keshi në Vlorë, edhe nuk, thonë, nuk dim gjë, nuk nga ka ardhur përgjigja. Për që farë? Për të prejë rrëtës e vrapa ta dhe për të kësër parate dhe për të nga këshu neve, nuk kemi marë përgjigje. Tani ju, një sekundë, ku keni paguar që ta kuptojmë publiku të marë? Në Vlorë, në Vlorë, në keshë. Pa, ty e bët pagesën, të zyrat e OSHE-s? Posta. Të posta? Po, e bëm të posta. Ashtë pagesa që kërkonin? Po, kemi bërë në OSHE-e. Po, ashtë pagesa që kërkonit, e bët me post? Po, ajo, neve kishim shumë pak, vetëm një muaj kishim për të paguar, po atje sistemi ditë e 200.000 lek më tepër. Po, ju sa paguat? Dhe më të kishim dhe 4 muaj të tjera, të firmosura, të vullosura në librez,
ne i paguam të gjitha se ata erdhën direkt për të na i prerë dritat, pa pritur fare. Paguat gjithë 200.000 lekët? Po, i paguam të gjitha, ashtu ata. Po, çfarë duan tani? Do të marrin sa ashtu, megjithatë kanë 5 muaj që kanë vajtur në Tiranë, edhe s'po na kthejnë përgjigjen konfirmimi. Ç'i ç'a bëj? Po çun Tirana këtu, pse në Tiranë? Po kështu thoshin ata, kështu na thon ata të keshit në vend. Pse? S'po na vjen përgjigja nga Tirana. Po çfarë përgjigje presin nga Tirana? Pagesën e keni bërë Vlorë? Ku dim gjë në më të keqen, ja kështu, nuk dim gjë. Çysa bëjmë, çysa zgjidhim? Aty me Oshen duhet ta zgjidhim. Po kemi vajtur rëvlla, ata thon presin. Presim, ka 5-6 muaj. Çfarë presim, si u thon ata çfarë presim? Çfarë presim? Ne ja presim përgjigjen nga Tirana, për çfarë? Për çfarë? Për konfirmimin kujt? Që atje në sistem të dalin zero atje, po ne duam konfirmim. Po pse? Çfarë do bëhet tash? Mirë që del zero, po çfarë do bëjmë? Do zbriten këto leka, do paguajmë prapa. Se kanë aty sistemin ata, nga Tirana e presin. E kështu nga Tirana, kështu thonë, presim nga Tirana sistemin. Përgjigje, nuk e di unë tash, përgjigje thon, po ku di unë bim ne ku marrim vesh neve. Ne erdhëm këtu, hajde paguaj lek kot. Edhe të rroj keshi. Ne pensionista kemi keshi. Jo, jeni akoma pa drita. Pa drita. Pensionin e fundit kokër më kokër na kanë dhënë çfarë të di. E di, jeni pa drita akoma. Jo, jo, neve unë i pagova dhe i kisha të paguara, më kupton. Në unë i kisha vetëm një muaj të punit, 11, vitit 11, a i ditë e i pa paguar në fakt. Keni... Vetëm i breza shoj kisha pa paguar. Po atje më dilnin edhe 4 muaj të tjera mua pa paguar. Që unë i kisha të firmosura dhe të vullosura, të po, paguara. Po drita keni në shpi? Kemi, se kemi drita, drita. Neve. Kemi. Po çfarë ju kanë ngelur kjo punë e sqarimit sistemit? Punë e sqarimit e konfirmim, mor vlat. Na dërgoj një konfirmim nga Tirana o nga Vlora, që je në regull edhe ke për të paguar prap, apo ke për të këfirë neve tyja. Po, po shkon, duhet shkoni aty në OSHE, bërë një kërkes vajtur, me shkrim, me shkrim. E keni bërë me shkrim, kërkesën. Jo kërkes duke pjetur. Kërkes me shkrim e keni bërë Tiraneve. Për Tiranë, për edhe aty, shkoni ka OSHE, Vlorës, me shkrim, ankes me shkrim, kërkoj përgjigje për këtë, janë të detyruar t'ju akthejnë përgjigjen, po me shkrim. Ti që ndesh këta e ata e bëjmë dhe këta njereve, po juve nuk mund të ndimoni qikë më në një gazetarë të vind të pyrë. Ne ju ndimojmë duke e bërë çështjen publike këtu. Nuk mund të çojmë gazetarë të gënjej kot, nuk mund të çojmë gazetarë për çdo rast. Po hapim këtë hapësirë që çështja të bëhet publike. Ju mund të thoni emrin, çfarë abonent jeni, Dega ose Vlorë, edhe të kërkoni publikisht që ata t'ju përgjigjen. Qofse doni, thoni emrin tuaj. Do ta bëjmë një këtan apo hiç përgjigje fare, qetësi. Nuk e di. Mirë. Për të ardhur për të prerë ata pa pyetur fare, një grup si punë gjermanësh direkt në shtu. Unë në qudit, a thamë në vërqa ka, që do ne i prisni, jeni debitor. Kur hapën një brezat i panë, ta ka vetëm një muaj, ngellësh, ku di se si ka shpëtuara i muaj. Po si ndodhë kjo që pas ka ngellur një muaj në 2011 dhe është vazhduar të paguat, pa atë muaj? Por da? Si ka ndodhë kjo që një muaj së shpaguar, po është paguar muaj? Po si, ndodhë shta kemi të qëmë këtua, nuk e di si ka ndodhur dhe ne u habitëm. Po një muaj të 2011-ës ishte. Ja. Kurse 3-4 muaj të ato që i kemi paguar kot, okay. I paguam prap. Kemi paguar dy herë, do me thënë. Thunë që kemi bredhur lartë e poshtë. Mje, u mendoj që aty në OSHE të Vlorës duhet qoni me shkrim kërkes. Ose, po, ose drejtori, bëni, do e thoni emrin. Do e thoni emrin, ta bëni publike. Që... Po, pa, emri unë, Besnik Koçi. Si? Besnik Koçi. Besnik Koçi, OSHE-ja Vlorës, kush dëgjon, Besnik Koçi kërkon përgjigje. Po. Për këtë paqartësinë. Bëni dhe kërkes me shkrim. Po, ja do ta bëjmë dhe këtë kërkes. Sa herë tjetë nevoja, me shkrim. Mirë, faleminderit. Shumë juve, shumë faleminderit juve. Gjithë të mirat. Po, presim dhe i telefonat të fundit shumë shkurt. Po? Alo? Përshëndetje. Përshëndetje. Ulani zërin televizorit, ju lutem. E di si është puna? Të sigurime shoqërore? Sidomos kjo është rritha, do? Unë si kam dërguar asnjë letër, që për ankesa që kam. Ta që burim ka punuar 24 vjetë punë. Pilotë dhe i perceptuar në zindratori. Unë burim në informatikë paguet me 20 vjetë punë. Janë në këto probleme dhe ata nuk pranojnë që burim të paguet me 24 vjetë si që i ka një libres të vetë me. Pa. Ja, që pisërëk bëhet këtu. Po, pra e kam dëgjuar shpesh të histori. Po, qëfar ndodhë, nuk i gjejnë vitet e punës, e qarë? Jo, jo, i gjejnë, nuk duan, më, nuk duan. Si nuk duan? Nuk duan, ta që janë në këto ujra, jam me avokatin e popullit me to. Nuk është me të dashur. Po, pse të vdesim me burbuk popullit, atëre Shqipëria nuk bëhet. Se pona të në japim, të gjyshit i pushkatuar.
me të marra me vendim gjyqit e ti e djallë shumë i mirë, i respektuar dhe shumë i zgjuar, dhe kam shumë respekt. Për të shlirë kamar? Ta që pronat e gjyqit tim dhe gjabajtim, pa? Që kemi marrë kurë, që janë me vendim gjyqit e 25-ës, që me vendim gjyqit ka vullë, ka vullë vullë dhe zofi, nuk i marrim. Se? Ja me besa e pasha kërë anesi. Ka luftuar për Shqiprin, baba im ka luftuar për Shqiprin. Nga 38-a dhe 22 që ka qenë mësus në Kosovë, ka punuar me shokin mësë me Emin Durakun. Ta shi, mësë burin pilot, të mësë marë unë të vdesu për bukë, mësë kemi levatrice, që ka qefë aji asrit hato, këtu nuk e di, këtu o t'i vjetë flaka Shqipëris, o të marë i fund Shqipëria, o t'i ikin gjithë Shqipëra se Shqipëria nuk bëhet. Ta e bëjnë me qëllim, jo, ti të hasë 20 vjetë të burit, jo 24 vjetë. Po pse unë të ha tre qapa, ku më të ha 10 qapa, buk, apo së shu? Jo, ashtu është. Të lutën shu, nuk e ti, në ka dorë të vërzoti dhe të vinë, ju vinë më këtyre politikanëve, që të këta në nëpusit e shtetit të jenë më të regullë dhe më të drejtë dhe të shikojnë punë të janë i zmeqarat e nuk janë pronarë të sigurime e shëqërore, se të vinë e ditë rikinë. Po jo të atorturojnë pensionistin në të mënyrë, në që se t'ka lekshteti, mua s'mi intereson fare, mua m'i intereson gjithësaj burit tim që ka derdhë 24 vjetë punë. Jo të paguet atje në informatik me 20 vjetë. Kur dërzuam dokumentat, i dërzuam me 24 vjetë. Pastaj nuk më rëmë pensionin 2 vjetë, se që që i deshte qefi Gjezair Zagarit, Zaganjorit më falën, pastaj nuk unë gëmë për me të që s'ma rëmë, ne shqiptarët i bëjmë keq njëri tjetër se zoti Paruca. Është ky pedagogu që ka falu këtu, ky Lush Thulaj, se qëfar bëjmë ne me njëri tjetër e shqiptarët. Duhet të vjetë regu që mos shkatrojmë njëri tjetërin. Në që ose politisës e intereson të shkatrojmë njëri tjetërin, policia letë nga shkatroj, shteti letë nga shkatroj, banor letë nga shkatroj. Miru pafshi, njës një. Miru pafshi, me këtë telefonatë, mbyllim edhe koha për të zgjuar për ditën e sot, me juroj të gjithve një ditë dhe një fundjavë të mirë.